Besoj që Shkodra dhe për simbolikën që përfaqëson, por dhe dega e Partisë Demokratike Shkodër që ka qenë edhe pjesë e një sulmi të vazhdueshëm nga qeveria, por edhe nga po themi grupet kriminale, derisa arritën të deformojnë dhe vullnetin e qytetarëve të Shkodrës në zgjedhjet lokale, nuk mund kishte alternativë tjetër për të nisur këtë tur të bashkimit demokratëve në bazë pas bashkimit të leadershipit drejtues të Partisë Demokratike. Është hera parë ndoshta që sot pas një përçarje më shumë se 2 vjeçare që deputetët e Shkodrës janë të gjithë bashkë. Është ky një sinjal që realisht po ndodh bashkimi? Besoj jeni edhe ju dëshmitar që bashkimi ka ndodhur. Ka një pjesë shumë vogël demokratëve që ende janë një rrugë të gabuar dhe unë gjej rastin nga Shkodra ti ftoj ti bashkohen Partisë Demokratike, ti bashkohen betejës kundër Edi Ramës. Rruga e tyre për të qenë përballë opozitës dhe jo përballë Edi Ramës në gjykimin ton është rrugë e gabuar që nuk e ndihmon Shqipërinë, nuk e ndihmon popullin opozitar. Pra do të ketë një shkrirje edhe në bazë të gjithë demokratëve? Pas një diskutim, po thuaj se demokratët janë të bashkuar edhe në bazë, turi jon do të synoj për të thithur dhe ato pak demokratë që ndodhen në gjykimin tonë në një rrugë të gabuar. Duhet jenë me ne përballë Edi Ramës dhe jo përballë opozitës. Ka patur një ftesë ndaj grupit të Zotit Basha që përfaqëson këtë fraksion Partisë Demokratike në Shkodër të jetë sot këtu me ju? Unë besoj që secili do duhet të jetë në Partinë Demokratike. Nuk dua t'i ndaj demokratët në grupime, secili prej tyre ka vendin tek Partia Demokratike, krah demokratëve përballë Edi Ramës, cili do pasaj që zjell një rrug tjetër, nuk përfaqëson Partinë Demokratike dhe nuk është në Partinë Demokratike. Nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, poshtë rrugës së Salës, ju ka akuzuar Lulzim Basha dhe grupin mbështetës i tij. Keni një përgjigje? Asnjë përgjigje. Nuk kam kohë për të humbur me batuta krejt pa asnjë vlerë. Unë jam aty ku janë demokratët. Çfarë do të ndodhë nëse nuk përgjigjet ky fraksion për t'ju bashkuar pjesës tjetër të demokratëve dhe sa do t'ju dëmtoj kjo në zgjedhjet e 2025? Unë kam bindjen e plotë që Partia Demokratike tashmë është e bashkuar, ato pak kolegë që nuk janë bashkuar ende, t'jeni sigur që dhe kuptojnë që janë në rrugën e gabuar dhe vendi i tyre është krah demokratëve përballë Edi Ramës. Do t'ju dëmtoj çështja e vulës dhe logos që vazhdon të srrullatet në gjykata? Besoj nuk ka askush dyshim dhe nuk do duhet ketë më dyshim as gjykata se kush është dhe ku është Partia Demokratike. Pra kryetari i Partisë Demokratike është Sali Berisha. Besoj kjo është e qartë në gjithë përgjigjet që kam dhënë gjatë këtyre ditëve. Pra edhe për ju është Sali Berisha kryetari i Partisë Demokratike. Sa kohë kanë zgjedhur shumica anëtarëve të Partisë Demokratike, unë dhe cili do duhet të respektoj vullnetin e shumicës anëtarëve të partisë. Do të thonë fakti që e keni kryetarin në arrest shtëpi dhe ndoshta nuk mund të jetë udhëheqës i betejës 2025? Unë kam bindjen që demokratët kanë ditur të tregojnë forcën e tyre të vërtetë sa herë kanë qenë në momentet e tyre më të vështira. Dhe sigurisht që ky është një moment i vështirë, por duke qenë gjithë bashkë, t'jeni të sigurt që na jep forcë dhe do ta tejkalojmë. Faleminderit.